Instruktorët po mësojnë 6 grave ukrainase se si ta zgjësojnë municionet e pashpërthyera, të tilla si bomba thërmuese, fushat e minuara dhe mbetjet e tjera shpërthyese. 20 vjeçaria Anastasia Minçukova thot se ju bashkua trajnimit për të ndihmuar vendin e saj. There is a huge demand. Në Ukrainë ka një kërkesë të madhe për njerëz që dinë të bëjnë çminimin, sepse lufta do të përfundojë së shpejti. Ne besojmë se ka shumë punë për të bërë dhe them se do të jem e dobishme të ndihmoj. I think that I'll be helpful absolutely. Yeah. Anastasia thot se i mungon jeta normale që kishte jo shumë kohë më parë. What am I missing? Peace. Më mungon paqja, ndëroj për paqen, për të fjetur në shtratin tim pa u shqetësuar se do të shkoj në strehimore për bomba gjatë gjithkohës. Më mungon njerëzit që humba. Po, jeta normale tek e cila nuk mund të kthehemi më kur. Në Kosovë pati mjetet të shumta të pashpërthyera të mbetura pas luftës në vitin 1999, derisa OKB-ja e shpalli atë të sigurt nga minat në vitin 2001. Suksesi shpejt në pastrimin e minave ka ndihmuar në krijimin e reputacionit Kosovës si një vend i mirë për trajnime. Instruktori Artur Tigani i ka ende të freskëta plagët e luftës. Lufta është ende e freskët në kujtimet tona, edhe pse kanë kaluar gati 23 vjet. Janë ende të freskëta në kujtimet tona vështirësitë që ndeshëm kur filluan pastrimin e minave në Kosovë. Kështu që qendra e trajnimit është ndërtuar mbi përvojën tonë të drejtpërdrejtë. Build up on our experience and it's like first hand experience. 38 vjeçaria Julia Katelik është nënë e tre fëmijëve nga Kramatorsku. Si nënë e kuptoj që ka një problem me minat që është mjaft serioz, sidomos për fëmijët, ne përballemi me përqendrim të lartë të përhapjes së llojeve të ndryshme të mjeteve shpërthyese dhe duhet punojmë për sigurinë dhe mirëqenien e fëmijëve dhe të të gjithë njerëzve. Ekspertët thonë se trupat ruse kanë shpërndar mina të shumta pas tërheqjes së tyre nga veriu i Ukrainës, tani që po përqendrohen në lindje, duke përfshirë variante me sensor të ndjeshëm që mund të shpërthejnë nëse dikush u afrohet edhe pa i prekur. Fakti që shumë prej tyre janë vendosur pa dallim rreth zonave të populluara është dëshmi, thonë bashkuesit, e qëllimit të Moskës për të shkaktuar shkatrim dhe për të mbjell frikë.